Shumë një motiv i mirë, kjo është se kjo shadravani, fontana. Sa vukra. Ajo përshëndes, në momentin jam në kopshtin zoologjik në Kastruve. Për kom zbotura, e fatë frymëzimet dhe vjesit që kem. Mendoj se kjo është shumë e hershme kohës së vjetër, kur kemi thënë nuk di saktë historinë, që po diçka shumë frymëzuese, se shifën dhe gurët e bashkë janë konë të mermerit. Ti tërheqë pantollat më lart, që mos t'i lagë kom. Sa provoj, a mund të dalë tjere atje, dhe shumica e gjizimet mia